Zoti Murezi, shumica atyre i kishe sill Rama me vete, mendoni? Ju keni parë disa emisione investigative ose deklaratën e dikujt apo të atyre, po fakti që është angazhuar e gjithë Partia Socialiste për të patur pjesëmarrje në 6000 veta sa mante e stadiumi. Kryetarët e bashkive pash atje. Unë nuk di të ketë emigrant greqi shumë nga Lezhë, në diënin time. Është nga Shkumini e poshtë, po. Nga Shkodra. Kuksi atje. Dhe fakti që edhe bën takimin elektoral të Partisë Socialiste, edhe s'ka kjallë që të ketë një flamur të Partisë Socialiste, do të hiqë si nacionalist, edhe me flamur shqiptar, nëse do të shkonë të si kryeministri shqiptarve, dhe realisht nuk do të ishte i kalbur, në liksin e ti ndaj emigrantëve dhe ndaj Shqipëris, asit keqës kishe që të merte i delegacion parlamentar, mix, si që është përbërja e parlamentit, i nga Lesia, dy nga Idrizi, tre nga Gazi, dy nga Flamuri, i nga Luli, dhe të shkonin bashkë nëse të dun të akojnë Shqiptarët. Pra nëse ka shkuar si kryeministri Shqipëri. E me që kryetarë pëse e nga zhuat e ato buzat, Subashin, Pjerinin e një matan, Benetin, këte nuk le, shkule emigrant, trektarën e pogredecim, thamë mu. Kush ka pas tafrë, më një ka thamë, mëllë dhe gjanin e i ka tjesë dhe ishë rahat, nuk do të vitatim. U ka bërë presion në djenin tuaj? Presion është si me forë, si me joshje. Edhe që tha i shkreti që da dërejtë? Gjus nga qefi, gjus nga halë, thaj, na pagujnë autobusin, thamë, qofim i në atë Athenët, jo të gjithë kam pas mundësin, qkojnë turist pa legën, po të pagujnë autobusin, ka zona i hotel me 2 yje, 3, 4 veta, 5 veta, ne do, i drek buk, 2 hamburger rrugës, aj, po i qofë Athenët, dhe. E me gjithë... Unë nuk them që kanë qenë gjithë të tilo, por, pa tjetë që ka pas e migrant. Unë nuk them që gjithë migrantët e Greqisë, të Italisë, të Amerikanë, gjithë me partinë demokratike. Si që janë raportet që janë darë, tu ashtu i ke edhe ata. Sa debat bëjnë emigrantët, i ka Helmut Digitali. Dele rëmve lija 3D parës, 150, që mil të pema atje, më thonin mu, a mi gjimeni ka mjeli 1 milion pemaj? 1 milion pemë të të nëmrosh, gjithë pyllë në dati që kërë deri në feken, burrel më tonë, nuk i gjenë do të sot në kama. E me gjithë një miting shëtitës që thatë ju, me gjithë... Koncert, recital. Koncert, recital. Unë nuk i dija, vetëm këtë duetin Rama Noj, si dija, ju më dhatë dhe disa emra tjerë. Ishe dhe Juli Baka dhe Era Rusi. Shumë mirë. Ishin të tre.